kur mbetet afro një muaj e gjysmë nga zgjedhjet parlamentare, pritet që brenda kësaj jave të publikohet edhe lista e saktë për të gjithë votuesit. Bledar Doracaj, drejtori i përgjithshëm i gjendjes civile, shprehet për Vision Plus se deri më tani asnjë subjekt nuk u ka ngritur shqetësimin se në listat e përgatitura ka ndërhyrje. Kemi publikuar ekstraktin e parë elektronik në datën 20 nëntor e më pas çdo fillim muaj apo çdo fund muaj sipas përcaktimeve të udhëzimit kanë dalë 6 ekstrakte dhe në të 6 ekstraktet janë bërë në përputhje me ligjin deri më sot që ne pak ditë ndajnë nga gjenerimi, publikimi dhe afishimi i listës përfundimtare të zgjedhjeve, pranë drejtorisë përgjithshme të gjendjes civile, nuk ka ardhur asnjë ankesë nga asnjë subjekt politik. Ndryshe nga çfarë ndodhi në zgjedhjet lokale të 2015-s, Doracaj shprehet se këtë vit asnjë person nuk do të mund të transferohet nga njëra bashki në tjetrën, vetëm për shkak të votimeve. Jemi në monitorim të vazhdueshëm të lëvizjeve të pakontrolluara. Edhe deri në sot nuk kemi konstatuar raste të një lëvizje të pakontrolluar ose të orientuar. Qofse i referoheni 2015-s, Vorës, Kavajës, Durrësit, nuk kemi të tilla fenomene deri tani. Doracaj sqaroi se të gjitha ata persona që shkelin ligjin, duke mos regjistruar adresën e saktë të banimit, do të gjobiten me 10.000 lekë.